Ar shoqërisë civile, aktivist, gazetar, po dhe opozitar. Ktu, te ky porti këtu, fshihen provat e një krimi mjedisor. Bëhet fjalë për 2100 ton mbetje të dyshuara të rrezikshme, të raportuara nga mediat prestigjioze si Bloomberg, po dhe organizatat specializuar për trajtimin e mbetjeve të rrezikshme, siç është Rrjeti i Bazelit. Ato raportuan që këto ngarkesa përpara 3 muajsh ishin në këtë port, u ngarkuan dhe u nisën drejt Tajlandës. Të gjitha të dhënat na bëjnë me dije se kemi të bëjmë me një trafik ilegal ndërkombëtar të mbetjeve të rrezikshme. Po përtej këtij krimi, përtej këtij mëkati, përtej këtij mënyre se si e menaxhon qeveria shqiptare pikërisht trajtimin e mbetjeve të rrezikshme duke qenë bashkëpunëtore në trafikun ndërkombëtar. Ne kemi të bëjmë me mirat tonë mbetje, të cilat nuk dim se nga ku dalin, ku prodhohen, kush e siguron trafikun, nga cilët qeveritar mbrohen ky trafik i mbetjeve të rrezikshme. A ka mbetje të rrezikshme akoma në portin e Durrësit? Të gjitha këto pyetje nuk shohim asnjë përqasje të qeverisë për t'i dhënë përgjigje. Dhe kjo është ajo që kemi kërkuar. Kërkojmë që kur të mbërin këto mbetje, që bëhet fjalë ditën e sotme mbase në orët e para të ditës nesme të mëngjesit, kërkojmë transparencë. Kërkojmë dhe mbështesim kërkesën e Rrjetit Bazelit për transparencë në sy të mediave, duke u marrë 3 mostra nga 3 kontener me vul të paprishur. Edhe Rrjeti Bazelit dyshon që qeveria mund të ketë prishur provat. E përsërit në letrën drejtuar qeverisë, në letrën e dytë, vulën e paprishur të kontenerve. Tani këto mbetje do të vinë këtu. Nëse qeveria s'do të ofrojë transparencë, mua, po besoj dhe gjithë qytetarëve, të Durrësit sidomos, që e kanë shumë afër këtë krim mjedisor, ju lind dyshimi që çfarë do ndodhë me këto mbetje, ku do të gëroposen këto, në cilën zonë të Durrësit do të gëroposen, apo më keq akoma, në cilën zonë të Durrësit do të hidhen det. Mungesa e transparencës na lind të dyshime. Tani, pse duhet dikush të na mohoj këtë transparencë? Qoftë për të qetësuar qytetarët e Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. E vetmja arsye që shoh unë, miqtë e mi, është që ky trafik të vazhdojë. Ne nuk dim asnjë gjë në lidhje me këtë trafik ndërkombëtar. A vin këto mbetje nga jashtë? E ripërsëris pyetjen. Cila industri prodhon kaq shumë mbetje të rrezikshme për ekosistemin, për mjedisin, po për jetën tonë? Kështu që në këtë aspekt neve na takon të kërkojmë transparencë. Po patjetër me mbështetjen dhe të organizatave ndërkombëtare. Rrjeti Bazelit do ndodhet nesër këtu për të siguruar transparencë. Ata mbështesin kërkesat tona për transparencë. Kërkesat tona si qytetar të këtij vendi dhe jo vetëm si opozitar. Ne na duhet si opozitar të marrim rolin edhe të shoqërisë civile në këtë raste. Për fat të keq ajo nuk po reagon. Nuk mund t'a lëm Durrësin, nuk mund t'i lëm shqiptarët në rrezikun e përhershëm të mbetjeve të rrezikshme. Transparenca mbi këtë ngjarje na garanton siguri dhe i çon një sinjal të qartë kujdo që po merret me këtë trafik. Mjaft më. Ne kërkojmë transparencë dhe patjetër pas transparencës kërkojmë që përgjegjësit nga zyrtari më i vogël deri ke qeveritari më i lartë, ke krye qeveritari mbase, të shkojnë para drejtësisë për këtë krim mjedisor, për këtë krim ndaj dinjitetit ton, ndaj të drejtës ton për të informuar, ndaj të drejtës ton për të jetuar aty ku na ka lënë Zoti në Shqipëri, në këtë tokë të mrekullueshme që me sa duket e kanë plan ta shpopullojnë dhe ta mbushin me mbetje toksike si asnjëherë më parë. Ju falenderoj për mbështetjen, ju falenderojmë për pjesëmarrjen. Nuk mund ta lëm këtë situatë me kaq, duhet të vazhdojmë, duhet të kërkojmë mbështetjen e gazetarëve,
kërkojmë mbështetjen e shoqërisë civile, kërkojmë mbështetjen e socialistë demokratë qofshin. Ditët në vazhdim do të jenë dhe më kritike. Ato do të vinë, nëse qeveria nuk reagon, ne duhet të përshkallëzojmë reagimin ton. Nuk mund t'i lejojmë këto mbetje të mos, për këto mbetje të mos ketë transparencë dhe të hidhen qytetin e Durrësit apo kudo tjetër në Shqipëri. Ju faleminderit.